puna e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është ndikuar nga përkatësia partijake antarëve të komisionit. Konstatimi vjen nga misioni ndërkombëtar për vëzhgimin e zgjedhjeve Enemo, i cili përmes një komunikate për shtyp thekson se është i nevojshëm forcimi i integritetit të KQZ-s në procesin e vendimarrjes përmes voglimit të ndikimit të partive politike mbi punën e saj. Numri i madh i parregullsive gjatë zgjedhjeve të 9 janarit ka ndikuar dukshëm në besimin e procesit demokratik në Kosovë, vlerëson Enemo. Vëzhguesit e saj që monitoruan 38% të vendvotimeve gjatë zgjedhjeve të përsëritura në 5 komuna, ka raportuar shkelje si prishje të fshetsi së votës, votim familjar dhe votim në grup. Këto shkelje serioze të procedurës duke të janë pranuar dhe nuk ishte përpjekje nga personeli vendvotimeve për ndalimin e sjelje së pa regullë zgjedhore, thuhet në komunikat. Enemo ka bërthirje që të sigurohet e timi për të gjitha ankesat të dërgura në panelin zgjedhore për ankesa dhe parashtresa, dhe të kërkohet përgjëjsi për të gjithë personat që akuzohen. Përsa i përket aspekti teknik të procesit zgjedor, e në më vlerëson se këqëzoja i ka menagjuar në mënyrë të kënajshme.